Do të flasim tani për një çështje mjaft e rëndësishme nga zhvillimet ndërkombëtare. Për çfarë bëhet fjalë? Bëhet fjalë pikërisht për frontin e luftës në Ukrainë dhe më specifikisht për kërcënimet bërthamore që Rusia nuk është se i ka kursyer të paktën gjatë muajve të fundit, por edhe gjatë javëve të fundit, tani që ndihet nën presionin e kundër ofensivës ukrainase. Ndoshta vendngjarja e zhvillimeve mund të jetë larg, por kërcënimi bërthamor është një zhvillim i cili nuk duhet nënvlerësuar, pasi do ta fuste botën në një kolaps global të gjithin, pasi në një luftë bërthamore, ekspertët e thonë shpesh, nuk mund të ketë fitues, dhe pasojat mund të jenë të pallogaritshme për të gjithë. Megjithatë, për të folur për këtë çështje më në detaje, un kam kënaqësinë të kem të ftuar sot në studio pedagogun e marrëdhënieve ndërkombëtare Erlis Hoxha. Erlis, faleminderit që jemi me mua sot në studio. Kënaqësi, faleminderit vërtetë. Kënaqësia ime. Shikom, kemi zhvillimin të paktën këto dy javët e fundit që forcat ukrainase i kanë shtyrë trupat ruse të paktën në ato katër zona që ata i pretendojnë të tyret, nga përtej zonës së Harkivit edhe të Zaporizhjas, le të themi. Duke i futur në një farë presioni psikologjik, pra duke i detyruar që të pranojnë në një farë mënyre dështimin. Dhe rusët kanë ndërmarrë kundër masës, siç është puna e organizimit të atyre referendumeve të dyshimta në ato katër zonat që ata i pretendojnë, dhe kërcënimin bërthamor që e kanë pasur padogan të paktën këto kohët e fundit. A ekziston me gjithë mendë rreziku i asaj bombës bërthamore ose ati butonit që mund të shtypet edhe mund të na çojë një Armagedon, siç thot presidenti amerikan? Sa serioze është, domethënë? Situata për ish vërtetë situata është serioze, lufta kuptohet ka sjell një transformim të gjithanshëm, jo vetëm politik, po edhe social, edhe ekonomik, kuptohet çfarë pasojë është ka sjell, jo vetëm për dy vendet të cilat janë përfshirë, por për gjithë globin. Kështu që në këtë moment ajo që është e dukshme është ekspozimi edhe i fuqisë, po edhe i pafuqisë. Kuptohet ka një rol të shtuar të forcave të Ukrainës, çka tregon një lloj epërsie, dhe nga ana tjetër kemi një dukje pra pafuqinë, jo vetëm ushtarake, po edhe në kuptimin strategjik të forcave ruse, çka tregon që pra është një dëshmi që le të themi peshë ushtarake ose fuqia ushtarake e Rusisë po shkon në limitet e saj. Dhe kuptohet këtu pastaj hyn lojë edhe le të themi arma e fundit që i ka ngelur presidentit Putin, që është edhe le të themi vendosja në lojë e armëve bërthamore. Të shpresojmë që jo, por rreziku është eminent. Në kuptoj, domethënë kemi pasur deklarata kontradiktore. Presidenti Biden është shprehur më shumë se një herë që lufta bërthamore, kërcënimi bërthamor, armët taktike bërthamore në gjuhë teknike do ta çonin botën në një Armagedon, pra në një situatë fundit të botës. Apokaliptike, vërtet. Një situatë apokaliptike. Nga ana tjetër, drejtori i CIA-s William Byrne thotë që nuk ka informacione sipas të cilave, pra nuk disponon informacione sipas të cilave ka një rrezik imediat të përdorimit të armëve taktike bërthamore. Ndërkohë që kemi dhe deklaratat e vetë presidentit rus Vladimir Putin, sipas të cilit në një luftë bërthamore nuk ka fitues, kështu që mos na shtyni, sikur po thotë mos na shtyni se shikon nuk ka fitues në një luftë bërthamore. Tani, çfarë mund të besojmë ne si publik? E vërtet, po ti marrim të dy deklaratat, qoftë shefit CIA-s Burns, po edhe presidenti amerikan, duket sikur ka një lloj kontradiksioni, por në fakt jo, sepse analiza e tyre vjen nga roli i tyre. Pra, në qëse marrin analizë deklaratën e Burns, kuptohet çdo fjalë e tij, çdo deklaratë e tij vjen si pasojë e informacionit të shërbimeve inteligjente të Shteteve të Bashkuara. Dhe fakti që deri tani nuk ka një rrezik të tillë, ky është lajm i mirë. Nga ana tjetër, nëse analizojmë deklaratën e presidentit Biden, kemi parasysh peshën dhe përgjegjësinë dhe rolin që ka presidenti i Amerikës, pra duhet marrë në analizë jo vetëm, le të themi, rreziku apo qasja objektive, po edhe faktor subjektiv, politik, të cilët pastaj ai elaboron në diskursin e tij. Kjo është dhe arsye që ka në dukje pra një lloj kontradiksioni, por të dyja palët janë në rregull me profilin e tyre që përfaqësojnë. Sa i takon deklaratës së presidentit Putin, pra nga një luftë bërthamore, kjo është e vërtetë dhe të shpresojmë që nuk do jetë nevoja dhe nuk do arrim deri në këtë pikë, por kjo është pak për sigurt që nuk do ketë fituar. Nuk mund të ketë fitues në një situatë apokaliptike. Do jetë një
Për më tepër që armët bërthamore, le ta themi për publikun, se ndoshta memoria e fundit vizive që ne kemi nga armët bërthamore është ajo e Hiroshimës edhe Nagasakit. Shumë e vërtet. Po nuk janë më ashtu ato armët bërthamore. Kemi parasysh që teknologjia ka avancuar, fuqia shkatëruse është 10 mijëra herë më fort dhe pasojat do jenë lahtarisht të papërballueshme për asnjë nga dhe kjo është edhe deklarata pra që ka bërë edhe presidenti që nga kjo luftë nuk do ketë fituar. Të shpresojmë, të urojmë që të mos arrijmë deri në këtë pikë. Qartë, megjithatë pikpyetja që lind nëse do të ketë një përshkallëzim apo jo apo do të ketë një situatë problematike të përdorimit të armëve taktike bërthamore. Vjen prej pyetjes si mund të jetë curia e luftës në Ukrainë, të paktën në muajt ose në javët ose në muajt në vijim, si parashikohet. Pra, a parashikohet një përfundim i shpejtë i saj, a do të ketë një farë detante, do të ketë një farë ndarje të Ukrainës me 4 prefekturat që Rusia i pretendon që i anekson, a do të ketë një kundërofensiv që Ukraina do t'i marrë ato, do të thënë situata e Krimes është ende pending, e mbetur pezull, le të themi. E vërtet. Si duken skenaret? Skenaret janë të shumtë. Një gjë është e sigurt që luftën tani më po kuptohet që nuk është e dëshiruar nga askush, qoftë edhe nga Putin. Kjo vjet re nga një deklaratë, nga një zhvillim i dieshëm, nga një deklaratë e bërë nga pra një sinjal i hedhur nga Kremlini për shtrirën e dorës për një marrëveshje të mundshme. Pra ai tha me fjalë të tjera që ne mirëpresim një komunikim midis ose një takim midis presidentit Biden dhe Putin. Kuptohet, nuk e tha fjalë për fjalë kështu, për të ruajtur atë krenarinë ruse, e tha në një formë tjetër, por që thelbi ishte ky. Ndjes nuk e kam ndjekur këtë deklaratë, është deklaratë e Putin? Jo, e sekretar e Lavrovit. E Lavrovit, e ministrit i jashtëm rus, po. Pra kuptohet është një sinjal shumë i pastër dhe një nevojë dhe një kërkesë dhe një detyrim, pra është një situatë detyruese tani më për Rusinë dhe për forcat ruse dhe për gjendjen në cilën është le të themi katandisur ushtria ruse. Po shkojnë, domethënë lufta ka ekspozuar pafuqinë dhe ezaurimin pothuajse total të fuqisë ushtarake ruse. Dhe kjo është dhe nismë dhe shtysa që kërkohet tani më një përligje ndërkombëtare dhe një takim në këto nivele, pra me presidentin Biden, pra ky është një sinjal që domethënë i hap rrugë një dialogu nga i cili mund të kemi pastaj një zgjidhje politike që do të përfitojnë të gjitha palët. Kuptohet, është një sinjal, por të presim edhe një reagim nga shtëpia e bardhë për të kuptuar më tepër. Ndërkaq, të paktën kur unë vazhdoja ta ndiqja në vijimsi këtë zhvillim, vijonin takimet midis palës ukrainase dhe palës ruse. Nuk e di nëse këto takime vijojnë akoma midis dy palëve apo janë ndërprerë. Takimet kanë vijuar, janë ndërprerë, kanë rivijuar, por nuk besoj që do ketë një rezultat të dukshëm për sa kohë nuk ka një palë garantuese siç janë Shtetet e Bashkuara ose le të themi Bashkimi Evropian. Turqia është përpjekur që të futet aty në mes të luajë rolin e një farë garanti, po Turqia gjithmonë është përpjekur të ketë një rol stabilizues, por deri tani pa sukses. Ndërkaq kur flasim për situatën e luftës në Ukrainë, në fakt duhet kemi parasysh atë se çfarë po ndodh brenda në Rusi. Pra nuk është se situata politike e presidentit Putin është mbështetje totale ndaj. Përkundrazi kemi parë protesta javën e shkuar pas lajmit për mobilizimin e 300.000 rezervistëve të tjerë. Kemi parë rusë që janë mbathin, largohen në përvendet fqinje në pikat kufitare për t'ju shmangur. A mund të ketë një situatë që e përmbys nga brenda stabilitetin e Rusisë dhe jep fund? Parë nga ana strategjike, aktorët ndërkombëtarë kanë arsye që nuk janë, le të themi, investuar fuqimisht për një marrëveshje ka qenë fakti që duke parë destabilizimin e brendshëm të Rusisë, pra një rënje të mundshme nga brenda të le të themi presidentit Putin, pikërisht për shkak të vështirësive që ka sjell lufta. Vështirësive jo vetëm në aspektin ushtarak, pra një dërmim të fuqisë ushtarake të saj në terren në Ukrainë, por dhe transformimeve sociale, ekonomike dhe le të themi shkatrimit ekonomik të brendshëm. Janë krijuar turbulenca të cilat akoma sërish presidenti Putin është në pushtet, por që turbulencat janë jashtëzakonisht të mëdha. Nuk e dim deri sa kohë do duhet që këto të finalizohen me ndryshimin e leadershipit atje dhe pastaj të kemi një marrëveshje të re. Ngelet për tu parë,
ngelet për të parë, por gjendja brenda Rusisë është jashtëzakonisht e vështirë dhe kjo ja bën akoma më vështirë rolin negocues presidentit Putin dhe jo pa qëllim, akoma nuk ka një përgjigje konkrete ndaj sinjalit të ministrit jashtëm Lavrov për një takim të mundshëm midis kjo tregon pozitën aspekt të favorshme të presidentit Putin në raport me gjendjen aktuale. Tani le të vim në rajonin ton, sepse gjithmonë ngjarjet e mëdha e kanë efektin e tyre tek shtëpia jonë, se në lagjen ton. Çfarë do të thotë së pari rreziku rus ose lufta kërcënimi rus, pushtimi rus i Ukrainës dhe më konkretisht kërcënimi bërthamor rus për rajonin ton, në marrëdhëniet tona me paralelin e Rusisë ndoshta këtu në Ballkanin Perëndimor, me interesat e Rusisë në Ballkanin Perëndimor. E vërtet, nëse ka një nëse do ketë një luftë bërthamore, ne nuk e dim rezonancën shkatëruese të saj në kuptimin ushtarak. Pastaj në kuptimin e rrjeshtimit gjeopolitik ne e dim shumë mirë se kush janë, le të themi, aktorët mbështetës në Ballkan të Rusisë. Për fat të mirë, pavarësisht që Serbia është rreshtuar dhe dihen lidhjet historike të saj me Rusinë, në aspektin e luftës dhe në kontekstin gjeopolitik të sotëm, ajo ka një rrjeshtim, le të themi, pothuajse të njëjtë me të gjithë aktorët që nuk ka një farë distancimi. Ky është një sinjal i mirë që tregon që në rast të një përshkallëzimi, le të themi në rastin më të mirë, ne do t'i kemi neutral dhe nuk do kemi një përballje, po këtë nuk mund ta thotë askush me siguri. Sigurisht. Tani për të ardhur pikërisht meqense dolëm te Serbia. Okay. Dolëm e ngritëm topin si thua. Tani ditën e djeshme, deklarata e të dërguarës së Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor, Susan Schulz, ka shprehur skepticizmin e saj në lidhje me nismën e Ballkanit të hapur, duke thënë për intervistë për media në Deutsche Welle që procesi i Berlinit nuk duhet duplikuar përmes nismave të tilla. A ka të re në këtë mesazh të dërguarës gjermane? Në qoftë se i shikojmë të gjitha nismat, qoftë procesin e Berlinit, qoftë Ballkanin e hapur, në fakt ka një le të themi mos kuptim të këtyre nismave. Në fakt procesi i Berlinit është një nismë e marrë ekskluzivisht nga kancelaria Merkel në vitin 2014 dhe ishte në fazën kur procesi i integrimit të vendeve të Ballkanit Perëndimor kishte ngrirë ose ishte në stagnacion. Dhe kjo ishte një nisëm, thash, ekskluzive nga kancelaria për t'i dhe një mundësi, le themi, një hap, një ritëm tjetër të brëndshëm të vëndeve të Balkanit Perëndimor duke intensifikuar bashkëpunimin midis tyre. E para në fushën e energjisë, pastaj në aspektin e infrastrukturës, edhe në çështjet rinore. Më pas, kuptohet ushtri edhe në element të tjerë. Por ishte një nisëm e cila do t'jepte një hov të ri bashkëpunimi vëndeve cilat ishin aspirante për shkak të ngjesis së procesit të integrimit. Vim tek Ballkani i hapur. Çfarë është Ballkani i hapur? Ballkani i hapur nuk është një nismë e cila bie në kundërshtim me procesin e Berlinit, është një vazhdimsi e procesit të Berlinit. Dhe është as më shumë dhe as më pak një vazhdimsi, pra është komplementar i procesit të Berlinit. Nuk bie ndesh në asnjë pikë dhe nuk ka sesi. Për sa kohë kjo nismë, pavarësisht emrit që i është vendosur, pra nuk unë preferoj të shikoj nismat, pra si, le të themi, si analizues i çështjeve, të këtyre çështjeve, preferoj të shikoj nga dobishmëria, jo nga aspekti deklarativ. Deklaratat janë të shumta. Mund të sjell edhe unë shumë deklarata të tjera që mund të bien në kontradiksion me këtë deklaratë, por thash nisem nga dobia. Kush është dobia? Mjafton të marrim vetëm një fakt, pra nga nisma e Ballkanit Perëndimor. Jo pak muaj më herët patëm një ngërç në kuptimin e furnizimit të zinxhirit ushqimor në rajon. Dhe fal nismës së Ballkanit Perëndimor, fal komunikimit të krijuar të Ballkanit hapur. U garantua përmes komunikimit pra të dy liderëve serbë dhe edhe kryeministit të Shqipërisë, për shkak të komunikimit të mirë dhe të ndërsjellë të kësaj nisme, u bë mundur që zinxhiri i të gjithë furnizimit ushqimor të mos ndërpritej. Mbase është diçka e vogël, por ama është një shenjë që kjo nismë ka një dobi. E do ketë shumë të tjera, sepse në thelb ka vazhdimin e procesit të Berlinit dhe intensifikimin e marrëdhënieve midis
vendeve cilat janë aspirante për në Bashkimin Evropian. E kuptoj, po sipas të dërguarës gjermane të paktën një nga pikat ku dallon me procesin e Berlinit, Ballkani i hapur është mungesa e gjithë përfshirjes. Është e vërtet. Domethënë kemi vetëm 3 vende nga 6, ndërkohë që të paktën formalisht në procesin e Berlinit aderojnë 6 vende. Tani pyetja ime është, a i shërben kjo deklaratë samitit të procesit të Berlinit që mbahet në 3 nëntor në Moskë, boj, dhe arritjes së marrëveshjes për tregun e përbashkët rajonal, marrëveshje e cila të paktën pengohet nga mungesa e marrëveshjes midis Kosovës edhe Serbisë. 4 marrëveshje midis Kosovës edhe Serbisë. Pra nëse ka një pikë pyetje për këtë nisëm është ngërë që është tek mos bashkëpunimi, mos përfshirja e Kosovës. Edhe duke e parë, jo vetëm në aspektin e një analize thjeshtësisht, le themi, skolastike, po as patriotike, unë do doja, pra do dëshiroja që të kishte një angazhim mbase më të madhë për ta përfshirë dhe Kosovën. Por kuptohet, jemi në një kontekst ku tani më të gjithë shtetet do duhet të marrin përgjegjësitë e tyre. Pra kjo nuk është një lojë, le themi, fëmijësh të cilët duhet lutim këmbët, po është një mundësi që gjithë secili, çdo shtet, ta shikojë si një mundësi për të çuar përpara të gjitha, le themi, ngërçet historike në të cilat ne kemi pasur me fqinjet tanë. Dhe Ballkani i Hapur është një mundësi shumë e mirë. Kuptohet, unë nuk jam askush që të bind askënd, as kryeministin, por mbase është një mundësi që edhe liderët kryesorë të cilët janë më tashmë pjesë e Ballkanit të Hapur, do duhet të bëjë një përpjekje të shtuar. Unë do të dëshiroj që të kishte një përpjekje të shtuar që të përfshijej edhe Kosova, sepse për mua, unë kam studiuar histori, po jo vetëm për shkak të kësaj, asnjë nisëm nuk është e plot në qofse nuk është Kosova në të. Sigurisht, si paktën edhe interesi ynë kombëtar. Pavarësisht dobishmërisë, po në një overall pra të marrë të gjës, do më bënte sens edhe që një përfshirje e Kosovës. Një pyetje që un kam, nëse ka marrëveshje të cilat nuk nënshkruhen midis Kosovës edhe Serbisë, paktën në kuadrin e bashkëpunimit, nuk po flas për marrëveshjen përfundimtare që realizon njohjen reciproke. Ajo është qëllimi përfundimtar, arritja më e madhe. E kam fjalën për marrëveshjet e bashkëpunimit. Në cilin framework, në cilin mjedis mund të gjejmë ne mundësinë që Kosova dhe Serbia të nënshkruajnë ato marrëveshje? Nëse nuk mund të nënshkruajnë pak të marrëveshjet për tregtinë e përbashkët rajonale, nëse nuk mund të nënshkruajnë dot në Ballkanin e Hapur për shkak të refuzimit të Kosovës për të marrë pjesë, a mund të nënshkruajnë në procesin e Berlinit, a mund të gjejmë një mundësi ku të nënshkruajnë? E marrëvesh. Të treja nismët, procesi i Berlinit, Ballkani i Hapur dhe tregu i përbashkët evropian tash janë komplementar të njëra tjetrës. Pra asnjëra nuk ka një lloj ekskluziviteti, po asnjëra nga këto nuk përjashton njëra tjetrën. Në thelb kanë bashkëpunimin midis tyre. Më shumë se sa le të themi firmosja në letër, unë nuk jam partizan në fare i marrëveshjeve të cilat firmosen në kontekst të caktuar. Mjaftojmë të marrim një shembull. Problematikën që patën fqinjët, pra Serbia me Kosovën për çështjen e dokumentave, për çështjen e targave. Të targave, po. A nuk ishte kjo një marrëveshje dakordsuar e firmosur më herët midis dy shteteve? Pra, në qoftë se nuk ka vullnet politik, marrëveshjet ngelen thjesht dhe vetëm në letër, dhe debati dhe ngërçi vazhdon. Unë do dëshiroja dhe do uroja që të kishte një tarin në një fazë, dhe temi që tashmë po shkon në limit, pra një njohje reciproke. Pra kjo do bënte më tepër sens se sa marrëveshjet e firmosura në letër, që nuk kanë asnjë garanci që nesër do të ishin, le të themi, një mundësi për paqe, sepse të kundërtën sapo e kemi të vërtetuar nga konflikti i gushtit. Kështu që të shpresojmë, pra më shumë se sa të jemi partizan të pjesa që të firmosin marrëveshje, pavarësisht në çfarë konteksti, në kontekstin e procesit Berlinit, të Ballkanit Hapur apo tregut përbashkët. Pra, kudo që do ndihen komfort palët, e rëndësishme është që këto marrëveshje do duhet finalizohen me një njohje reciproke, sepse për sa kohë do kemi nuk do ta kemi këtë mundësi, të gjitha marrëveshjet janë të destinuar të ngelen në letër dhe do jetë një konflikt i hapur. Prandaj është më e rëndësishme që të ketë një rol të shtuar, jo vetëm të palëve të vendeve të Ballkanit Perëndimor, po të aktorëve ndërkombëtar që ky proces, pra njohja ndërsjell midis Serbisë dhe Kosovës të ndodhë sa më parë për të mbyllur një kapitull konfliktesh. E dim shumë mirë se sa i ka kushtuar jo vetëm Ballkanit, po botës
konfliktet e armatosura. Dhe ne kemi jo më larg se 20 vite, kemi shumë freskët, domethënë pasojat tragjike që solli lufta. Megjithëse jemi tek doja të bëja pyetje tek faktori ndërkombëtar, doja të bëja pyetjen e fundit, po jo për nga rëndësia. Okej. Duket sikur deklaratat e her pas hershme të Gjermanisë përpiqen të rivitalizojnë procesin e Berlinit, nuk janë thjesht për ne këtu në Ballkanin e Hapur, por edhe si thuaç për vërsnikët e tyre në komunitetin evropian, sikur duan të japin një lloj kundërshtie edhe ndaj planeve franceze për shembull për propozimin e presidentit Macron. A mund të parashikojmë një të ardhme për të pra në këtë kuadër të krizës por edhe të çarjeve midis partnerëve evropian, sikur kemi zëra të ndryshëm që vijnë nga pozicione të ndryshme. E vërtet, Berlini, Parisi, dy qëndrimet, duket sikur ka divergjencë. Ajo që është e dukshme është mos përputhshmëria e vizionit të bashkimit evropian për çështjen e Ballkanit Perëndimor. Pra kemi një stagnacion më shumë se 10 vjeçar të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Kuptohet Gjermania ka qenë pro afrimit të këtyre vendeve dhe në një moment të dytë antarësimit të plotë. Dhe për këtë arsye, duke qenë më vete në këtë qasje, ndryshe nga, le të themi, Franca, e cila ka një ritëm më të ngadalt për çështjet e integrimit, dhe për këtë arsye ka pasur një agent më vete. Dhe procesi Berlinit e thash dhe pak më herët, ishte një nisëm ekskluzive kancelarës pikrisht për t'i dhënë një ritëm tjetër, një dinamik tjetër, zhvillimit ekonomik dhe bashkëpunimit të këtyre vendeve, që t'jenë në një kohë sa më të shpejt të pranushme për t'u bërë pjesë dhe sa më të pranushme në sytë e vendeve të tjerë që janë skeptike për t'u bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Kështu që vazhdimësia ose tani ndryshimi i kancelarëve, domethënë do sjellë një dinamik tjetër dhe këtë do shikohet nga oferta që nga oferta dhe roli i shtuar që do japi kancelari Schulz për këtë çështje. Do presim të ta shohim. Presojmë më të mirë gjithmonë. Shpresoj. Elis, falenderoj që ishe me mua sot në studio. Shumë mirë, falenderoj dhe juve.